Përshëndetje të gjithëve, sa po ka nisur programi Doktori në Familje, ne vinë në familje tuaja përmes ekranit të vështatës për të folur për problematika të ndryshme shëndetësore që na shqetësojnë. Sot me mjekin specialistë të ftuar do të flasim për gjendrën tiroide, ushqimet që nxisin dhe frenojnë funksionin e saj. Gjendra tiroide në sajtë të hormonave që prodhon luan një rol të rëndësishëm në organizmin ton, pasi ndikon në zhvillimin mendor dhe fizik, në zhvillimin e qelizave dhe në metabolizmin e organizmit ton. Shpesh mund ndodh një çekuilibër hormonal i shoqëruar me frenim ose stimulim të funksionit të gjendrës tiroide. Në këto kushte, krahas mjekimit një rol të rëndësishëm luan dieta ushqimore, ndaj është e rëndësishme të njohim ushqimet të cilat frenojnë ose stimulojnë prodhimin hormonal të tiroides. Për të na treguar për të gjitha këto, kam të ftuar në studio doktoresh Matina Çobo, nutricioniste. Matina ka kryer gjatë 2 viteve të fundit trajnime dhe specializime rreth nutricionit. Në 2018 ka kryer një kurs për bazat e nutricionit dhe shkencës së fitness në Universitetin e Colorados në Boulder, kurs për nutricionin dhe stilin e jetesës gjatë shtazanis në Universitetin Ludwig Maximilianus në Munich, organizator dhe referuese në Kongresin Mjekësor të Fitness dhe Nutricionit në 2017, dietologë dhe drejtuese një kompanie ushqimi të shëndetshëm në Tiranë, Fit Food. Doktoresh Matina, mirë se vini sërish në studion tonë. Mirëse u gjej, kënaqësi të jem pranë jush. Faleminderit. Sot do të flasim për gjendrën tiroide, ushqime të cilat nxisin ose frenojnë funksionin e kësaj gjendre. A mund na thoni si funksionon gjendra tiroide dhe çfarë ndodh kur prishet ky funksion, kur kemi këto probleme hormonale? Faktikisht gjendra tiroide konsiderohet si një ndër gjendrat më të rëndësishme në trupin ton, pavarësisht se është një organ mjaft i vogël. A i përbëhen nga disa qeliza folikulare, qelizat vogla që sekretojnë këto hormonet. Dhe hormonet të tiroides realisht janë dirigentët e një pjesë shumë të madhe të reakcioneve të metabolizmit. Pra, pa hormonin e tiroides, metabolizmi jonë merr të tatpjetën, le të themi. Dhe faktikisht gjendra tiroide është shumë e prekur nga sëmundshmëria, qoftë në rënjen ose në rritjen e prodhimit të hormoneve të saj. Dhe funksioni i gjendrës tiroide është sigurisht që të prodhojë hormonet e tiroides të treshin dhe të katrën. Hormonet të cilat prodhohen nën stimulin e TSH-it në gjendrën në këto qeliza që thanë folikulare. Në momentin si shohim dhe në foto kur këto qeliza janë në gjendjen normale, TSH-i bën që afërsisht rreth 20% e receptorëve që ndodhen në këto qeliza të përthithin jodin që ne marrim nga ushqimi. Pra në një gjendje normale, me një sasi jodi ditor të dietës sonë të konsiderueshme, 20% e kësaj vlere përthithet. Në rast se ne do të konsumojmë një dietë me më pak jod, atëherë TSH-i është ai hormon i cili bën të mundur që të shfaqen më tepër receptor në sipërfaqet të këtyre qelizave dhe nga 20% të aktivizohet dhe të thithet 70-80% e jodit qarkullues. Kjo është funksioni primar i hormonit të TSH-it, pra për komandimin e sasisë së përthithjes së jodit në trup. Sa duhet të jetë sasia ditore jodit të nevojshëm për të Pa. pasur një funksion normal të gjendjes tiroide? Siç u thash, është kjo pjesa e ndryshimit të receptorëve që ndodhen në sipërfaqet Po. të jodit dhe për të pasur një funksion minimal, duhet patjetër të marrim rreth 75 mikrogram në ditë. Mirë po, për funksionin normal të gjendrës tiroide, duhet rreth 150 deri në 200 mikrogram në ditë jod. Pra në mënyrë që ne të mos e varfërojmë gjendrën tonë nga rezervat, sepse ajo pa diskutim që përmban dhe rezervat të jodit, duhet të konsumojmë afërsisht tek 150 me 200 mikrogram në ditë. Ne kemi dëgjuar shpesh të flitet për hipertiroidozën dhe hipotiroidozën. Do të thonë, ndalojmë në fillim tek hipotiroidoza ose tiroidizmi. Në rastet kur nuk marrim mjaftueshëm jod Jodin, po. në organizmin tonë, cilët janë ato ushqime të cilët kanë më shumë jod dhe janë Po. të domosdoshme të përdoren? Përsa i takon hipotiroidizmit, do ju tregoj edhe një kuriozitet. Ditën e parë që ne kemi filluar mjekësi, kemi pasur një leksion për tiroiden dhe pedagogja jonë, nderuar, na ka thënë që duhet ta hidhni poshtë idenë që ne e thithim jodin, sepse gjithmonë dëgjoj njerëz që thonë do shkojmë në det për të marrë pak Po. jod.
Kjo nuk është e vërtet, pasi jodi realisht nuk është se ndodhet në ajër, por ndodhet në ujë, pra në urat ndoksor dhe le të themi thesari i jodit realisht është deti, oqeanet me të gjitha gjallësat që ato kanë. Dhe do t'i përmendim dhe ushqimet që kanë më tepër jod. Dhe e vetmja ngarkesë e ajrit me jod është si pasojë e avullimit të ujit prej deteve. Por realisht ne e marrim pjesën më të madhe prej ujit. Dhe hipotiroidizmi është shumë i përhapur në të gjithë botën. E para është hipotiroidizmi sporadik, i cili ndodh si pasojë të varfërimit të tokave nga jodi, si pasojë e shplarjes së tyre prej shirave. Ndërkohë që pjesa tjetër, afërsisht 90% i takon hipotiroidizmit Hashimoto, i cili është faktikisht një sëmundje autoimune ku vetë trupi shkatron qelizat e tiroides, po duke vepruar në disa nuk edhe në receptor, nuk i njeh si të vetat, po i shikon si të huaja. Dhe në hipotiroidizëm, në dallim nga hipertiroidizmi, vlera e dietës ushqimore është më e lartë. Pra, dhe në Shqipëri ka raste shumë me hipotiroidizëm. E vërtet, ka një incidencë shumë të lartë, sidomos të autoimunit. Ndoshta ka një ndikim edhe ambienti ku ne jetojmë ose gjenetika e popullit ton, por ka një incidencë shumë të lartë. Dhe ushqimet që duhet të konsumojë një njeri me hipotiroidizëm, pa diskutim, numri një e zën ushqimet e detit, ku më të pasurat janë pa diskutim algat. Ne nuk është se i përdorim shumë në kulturën dhe në kuzhinën tonë mesdhetare, mirë po, me avancimin edhe të shkencës edhe të hapjes së kufive, kemi arritur që të importojmë edhe produkte të tilla si për shembull spirulina. Është një ushqim që mund ta përdorin gjërësisht këta njerëz, është një alg e cila përmban në vetëm një lug çaj, pra në 5 gram spirulin, marrim 120% të dozës ditore. Pra, kjo përdoret si sallat? Kjo zakonisht përdoret si çaj. Si pra, me ujin e nxehtë mund të hedhim një lug prej spirulinës dhe është shumë e mirë, arrim të marrim gjithë dozën ditore të nevojshme vetëm përmes një luge çaj. Ndërkohë, kalojmë tek pjesa tjetër e peshqeve ku realisht kampioni për jod është merluci. Merluci i cili në një gjysmë sasi normale, pra 85 gram i bie që tjetë vetëm gjysma e peshkut, ne marim afërsisht 70% të sasis ditore të jodit, pra është shumë i pasur. Pas ta janë pa diskutime dhe guackat e detit, janë të gjitha frutat e detit, ku më i pasur është karkaleci, sidomos karkaleci i kuq, ka një ngarkesë shumë të lartë me jod, dhe pastaj do të kalojmë siç e shohim dhe tek fotoja, tek të gjitha frutat me pigmentin blu. Aty janë boronicat edhe qershit hyn deri diku tek pigmenti blu, të cilat përveç antioksidantëve kanë dhe një sasi shumë të lartë të jodit. Ndërkohë që duhet i përfshijmë, të përpiqemi të përfshijmë për ditë në dietën tonë. Ushqim tjetër janë pa diskutim bulmetrat, ku këtu përmendim edhe qumshin, edhe gjizën që është shumë e pasur, ndërkohë që nga djathrat, djathi çedar, besoj se keni dëgjuar, është ai djathi portokalli, ai është goxha i pasur me jod. Dhe veza, ku ngarkesa kryesore e jodit ndodhet tek e verdha e vezës dhe konsumimi i një veze, le të themi, në ditë për këta njerëz është një metodë shumë e mirë për të marrë sasinë e nevojshme ditore. Ndërkohë jodi duhet të jetë bashkëshoqërues dhe i kripës që ne përdorim në gatim. Realisht pati rreth shekullit të 19 një përhapje të hipotiroidizmit endemik, i cili u luftua pikërisht me jodizimin e kripës. Dhe përveç rasteve ku u normalizua, pati dhe hipertiroza vetëm për jodizimin të kripës, sepse një gjendër që ishte le të themi e etur për jod, duke marrë gjithsesi nga kripa, filloi që të bëjë hiper. Mirë po këto raste tani janë normalizuar. Po pa diskutim, jodizimi i kripës ka qenë një ndër, ndoshta masat më të mira që janë marrë deri më sot. Sepse në këtë mënyrë është dhe kontroluar, se pak a shumë ne e dim se sa krip mund të përdorim gjatë një dite. E vërtet. Po vetëm në 2 gram krip, pra që i bje rreth 1/4 e lugës çajit, ne arrim që të përftojmë 60-70%, që është një sasi e konsiderueshme, duke e lënë pjesën tjetër pastaj tek peshqit ose perimet. Që pa tjetër në përmjet ushimit dyku duhet ta marrim dhe pjesën tjetër. A ka ushqime të cilat duhet t'i eliminojnë këta persona nga dieta e tyre? Fatkesisht ka dhe ushqime të tilla, ku kruciferët, pra perimet krucifere, ku përmendim brokolin, lulelakrën, spinaqin, kale,
besoj se e keni dëgjuar, janë të gjitha perimet të cilat duhen eliminuar, sepse përveç se përmbajnë disa elemente të cilat quhet goiter, pra stimulojnë strumën nga anglishtja. Strumën pra bëjnë deri diku një lloj koordinimi të keq të funksionit të tiroides, pra nuk duhet i konsumojmë këto produkte. Gjithashtu soja, edhe vaj soj ose edhe farat. Dhe ka filluar të përdoret gjërësisht soja, të mos përdorimi qumshit të sojas nga personat. Pom. Ka filluar të përdoret si zëvëndësue, si qumshtit normal, prej pasoj të rritjes si intolerancës dhe laktozës, mirë po për këtë grup, edhe për hipotiroidizmin, edhe për hiper, që do ta përmendim më poshtë, soja nuk bën mirë që të përdoret, sepse interferon me funksionin normal të tiroides. Ndërkohë, një ushqim tjetër është tofu, i cili përdoret shumë si një lloj djathi nga vegetarianët, edhe ky duhet eliminuar nga dieta jon, ndërkohë që fatkeqësisht edhe kafja dhe çaji jeshil duhen eliminuar nga dieta, sepse ndikojnë. Kur thuhet duhet eliminuar kafja dhe çaji, nuk duhet përdorur çoftë dhe një kafe në ditë? Në qoftë se ne konsumojmë një kafe në ditë, që jam e sigurt që shumica e bëjnë, duhet të përpiqemi që ta rikuperojmë, pra të marrim një sasi pak më të lartë të jodit ato ditë që ne konsumojmë. Sepse realisht ajo e ndërpret përthithjen për një farë kohë. Ose të marrim larg nga ushqimet të cilat përmbajnë më shumë jod. Po, pa diskutim, larg prej ushqimeve është këshilla e parë, jo vetëm për njerëzit që merren me hipotiroidizëm, por për çdo lloj njeriu. Jo për njerëzit normal. Po, që të mos pengojmë thithjen e hekurit, se kafja sa e mirë është, aq ka dhe disa efekte negative duke lejuar mos përthithje. Dhe sidomos kur pihet më një herë mbas vaktit të ushqimit. Po, po, pengon përthithjen e hekurit, të kalciumit e kështu me radhë. A mund na tregoni një vakt, jo një vakt, por një regjim ditor ideal që duhet përdorë një pacient me hipotiroidizëm? Te kjo foto faktikisht është një vakt që mund të përdorin në dreg këta pacient. Siç tham, të gjitha llojet e perimeve, por duke evituar kruciferët, pra brokolin, lyre lakrën, mund të përdorim perimet jeshile, të kuqe, pra çdo lloj ngjyre. Duhet të përpiqemi pa diskutim të shoqërojmë me një burim peshku ose me një burim frutash detit, të mund të jetë pjesë përbërës e dietës së këtyre pacientëve minimalisht 3 herë në javë, pra nëse për një njeri normal është 1 deri në 2 herë, po këta duhet ta kenë së paku 3 herë në javë, në mënyrë që të rrisim sa më shumë jodin e marrë në rang javor, le të themi. Mëngjesi duhet të nisë patjetër ose me vezët, që siç tham tek e verdha ndodhet një sasi e lartë jodi, ose me qumshtin apo me kosin, me djathin. Të gjithë këto bulmetet, domun bulmetet bën shumë mirë për një hipotiroidizëm që nga goxha i mirë. Është shumë e mirë. Në dark mund ta shoqëroj me një sallatë me disa legume. Domethënë një kombinim pak më i lehtë, por pa diskutim që të ketë edhe ai përmbajtjen e jodit. Ndërkohë që për mbasdite ose vakte mesore të ndërmjetshme mund të konsumojmë shumë mirë edhe frutat e thata arror ose një frutë të freskët të stinës për të kompletuar sasinë e nevojshme të kalorive ditore. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi pas pak për të vazhduar bisedën. Qëndroni me ne. Jemi kthyer sërish në studio për pjesën e dytë të programit Doktori në Familje në ekranin e TV Shtatës. Me mua sot e ftuar është doktoresh Matina Çobo, mjeke nutricioniste dhe së bashku po diskutojmë për gjendrën tiroide, ushqimet që nxisin ose frenojnë funksionin e saj. Në pjesën e parë të programit treguam çfarë është hipo dhe hipertiroidizmi, doza ditore nevojshme e jodit, ushqimet që kanë më shumë jod, ushqimet që duhet të përdor dhe të eliminoj nga dieta e këtij pacienti me hipotiroidizëm, si dhe regjimi ditor ideal i këtij pacienti. Vazhdojmë bisedën me doktoresh Matinën. Po në rastet e hipertiroidizmit, cilat janë ato ushqime që personi duhet të përdorë më shumë në dietën e tij dhe cilat janë ato që duhet të eliminoj nga kjo dietë? Faktikisht i bie që të jetë e kundërta e dietës me një pacient hipotiroidizëm. Gjithsesi, ne këtyre pacientëve do t'ua themi. Po, pa diskutim.
Një pacient me hipertiroidizëm duhet të përpiqet që të evitoj, le të themi, pjesën e peshqive me sasin shumë të lartë të jodit, pra në vënd të merlucit që ne thamë që ka sasin shumë të lartë, mund të zgjedhi një peshk, si për shumbull trofta, ose peshqit që kanë sasin më të lartë të yndyrnave, barbuni dhe sardelja. Ndërkose e takon vezës, ne thamë që e verdha e vezës e shumë e pasur me jod, njerëzit që kanë hipertiroidizëm mund të zgjedhin konsumin e të bardhave të vezës, të cilat janë pak më të pakta në jod dhe kanë pjesën e albuminës apo të... Dhe të përdorin më pak gjatë javës vezë, ndërkohë që të... Po, më pak edhe të verdhën mund të zgjedhin një herë në 2-3 ditë për ta konsumuar. Ndërkohë, ata mund të konsumojnë pa diskutim kruciferët, pra brokoli, lulelakra, spinaqi, kale, rukola, të gjitha këto perimet duhet të jenë pjesë përbërës e dietës së tyre, sepse realisht funksioni këtyre është që të frenojnë deri diku prodhimin e hormoneve të tiroides, pra të treshit dhe të katrës, dhe bëjnë një balancë. Pra, në këta pacientë që kanë një prodhim eksesiv të këtyre hormoneve, këto perime bëjnë të mundur një frenim deri diku, pa diskutim të këti prodhimi. Ndërko, legumet, të cilat mund të përdoren nga të dyja grupet, janë shumë të pasura në fibra që do ndihmojnë metabolizmin e tyre të përshpejtuar. Ndërkohë që këta pacient mund të konsumojnë pa diskutim kafen dhe çajin jeshil, sa të dëshirojnë. dhe pak a shumë këto janë, domethënë, një pacient me hipertiroidizëm duhet të ketë shumë kujdes nga të gjitha efektet anësore të këtij jodit eksesiv, duhet të konsumojë pa diskutim edhe ky shumë kalcium për të luftuar osteoporozën apo dëmtimin e kockave prej jodit. Duhet të konsumojnë bulmete, por përveç këtyre spinaqi duhet të jetë pjesë përbërëse, frutat e detit, pra që të përpiqen të marrin sa më shumë kalcium dhe hekur në dietën e tyre. Atëre, ne thamë që dietat, të më thënë, i përmëndëm. Qëfar mjekime duhet të marrin këta përveç dietës ushqimore? Në të dyja raste, qoftë për hipo, qoftë për hipertiroidizëm? Në hipotiroidizëm, pacientëve u jepet përgjithsisht letrox, pra u jepet hormoni në formën e tij të gatshme, siç është i prodhuar, dhe efektshmëria e një diete të kontrolluar, pra me një sasi të lartë jodi, bën që ne të ulim deri diku dozën e letroxit që i japim pacientit. Dhe një dietë e mirë balancuar me jod ndikon shumë mirë në këtë balancë mjekim dhe dietë, pra për hipotiroidizmin. Ndërkohë që sa i takon hipertiroidizmit, dieta është realisht suplementare, sepse këta pacientë mund të kenë dhe një tiroide që përveç se prodhon një sasi shumë të lartë të jodit, bën edhe një lloj strume. Pra të këta pacientë, përveç se amiodaroni është mjekimi që jepet më shpesh si frenues i sintezës, këta mund t'i nështrojnë dhe kirurgjisë, pra për të larguar një pjesë, për të hequr një pjesë të gjendrës tiroide. Pra dieta tek këta pacient realisht është suplementare, sepse tek hipertiroza është shumë e rëndësishme që të kemi një kontroll shumë të mirë edhe të mjekimit ose të kirurgjisë për të rikuperuar jodin e tepër që prodhohet në organizëm. Sa benefite kanë pacientët e dy rasteve kur përdorin dietat që ju përmendët? Faktikisht, vitet e fundit është parë edhe me studime të shumta në grupe shumë të mëdha kontrolli, në Amerikë përgjithsisht, është parë që një lloj diete, pra dieta ketogjenike, ka një efekt shumë të mirë tek gjendra tiroide, si tek hiper edhe tek hipo. Dietë të cilën këto javë dhe ju e keni treguar në Instagram. Edhe unë e kam praktikuar, po. Është një dietë në të cilën kalorit ditore qëndrojnë po aq sa ne kemi nevojë, pra edhe për të dobësuar nuk ke nevojë të jesh në deficit, por këtu ndryshon raporti kalorive. Pra në qoftë se një dietë normale përfshin marrjen 50% të kalorive nga karbohidratet, 20-30% nga proteinat dhe 10-20% nga yndyrnat, te kjo lloj diete ndryshon vendi i karbohidratave me yndyrnat. Pra 50-60% merren nga yndyrnat, 20-30% nga proteinat dhe një pjesë shumë e vogël, më pak se 10% nga karbohidratet. Dhe është një dietë që duke i privuar trupit monedhën energjetike që ai përdor, pra glukozën, duke i dhënë yndyrna për të përdorur dhe kryesisht preferohen pa diskutim yndyrnat e pangopura. Trupi arrin që të ketë një metabolizëm më të përshpejtuar dhe mendohet që
kjo është arsyeja pse vepron kaq mirë në këta pacient dhe ne e praktikojmë edhe në klinikën tonë, dietën ketogjenike kryesisht për njerëzit me tiroidit Hashimoto, pra me hipotiroidizëm, dhe realisht është parë një efektshmëri jashtëzakonisht shumë e lartë deri tani në uljen e dozës së letroksit që ata merrnin më përpara. Pra ende nuk mund të themi që e kemi trajtuar 100%, po që është parë një efektshmëri shumë e lartë e kësaj diete. Pra me anë të ushqimit ne mund ta parandalojmë apo mund ta trajtojmë të gjitha këto probleme? Mund ta parandalojmë dhe mund ta mbajmë në kontroll mjekimin që të mos rrisim dozën në të ardhmen. Pra gjithmonë dieta ushqimore duhet shoqëruese e medikamenteve. Po, e vërtet. Për të cilat duhet gjithmonë të paraqitesh tek mjeku, besoj, për kontrole. Po, duhet bërë një kontroll periodik edhe nivelit. Sepse gjetja e dozës së duhur duhet të ketë ajo një çelës sekreti. Po, patjetër. Ka një formulë për llogaritje edhe në bazë të nivelit apo kuadrit të hormoneve që ne kemi në gjak qarkullues. Shohim pa diskutim dhe historikun familjar, pra janë shumë faktorë që ndikojnë edhe në përcaktimin e dozës së medikamentit. Doktorisha, të lutem disa këshilla që do të jepni çdo personi nga ne, çfarë duhet të kemi kujdes për sa i përket gjendrës tiroide? Realisht, këshilla ime është që njerëzit tashmë besoj se kanë kuptuar që gjendra tiroide është një ndër gjendrat më të rëndësishme të trupit tonë, jo vetëm sepse drejton gjithë sërën e reaksioneve metabolike dhe metabolizmit në tërësinë e tij, por dhe sepse përmes funksioneve që ajo ka në trupin ton, realisht drejton edhe jetën letësemi të organizmit. Dhe pa diskutim, këshilla ime është që çdo njeri, që nga mosha letësemi 16-17 e sipër, të ketë kontroluar së paku një herë gjendrën tiroide, jo vetëm përmes analizës në kuadrin e gjakut të TSH-it, por edhe përmes një ekoje. Pra për të parë realisht edhe strukturën e gjendrës tiroide, sepse ne jetojmë në një rajon në të cilin prevalenca e tiroiditit autoimun që ne përmendëm Hashimoto është shumë e lartë dhe mund të na dalë një TSH normal në fillimet e Hashimotos dhe gjendra të ketë një strukturë le të themi të alteruar. Pra pa diskutim që është shumë e rëndësishme dhe një eko e gjendrës. Ndërkohë në qoftë se ne do të na dalë TSH i rritur ose i ulur në një analizë rutinë të gjakut, mjeku do sugjeroj kryerjen e analizave të mëtejshme për hormonet të 3 dhe të 4 të lira, po, për të parë në qoftë se jemi përballë një patologjie të gjendrës apo në qoftë se jemi në një situatë të përkohshme të organizmit dhe ndodh që kemi edhe këto fluktuacionet, pra rritjet ose uljet të TSH-it. Ndërkohë që në qoftë se ne do të na dalë një TSH normal dhe një gjendër me një strukturë anormale, pa diskutim që duhet të dyshojmë për një sëmundje autoimune dhe të parat që kërkohen janë të gjitha antikorpet kundër tiroide. Dhe shpesh adoleshentët bëjnë dieta vetë. Dhe një nga arsyet që ata mund të jenë më të shëndosh, po, edhe pse nuk kanë shumë, mund të jetë edhe një problem me hipotiroidizmin. Prandaj është mirë ta mbajnë në kontroll të vazhdueshëm gjendrën tiroide. Po, pa diskutim dhe sidomos për femrat, nëse jemi përballë një femre që e ka shumë vështirësi për të humbur në peshë, ose ka një lodhje të çuditshme gjatë ditës, do dyshojmë së pari për një patologji të tiroides dhe së dyti për një çrregullim i hormoneve seksuale femërore, por pa diskutim që e para që dyshohet është gjendra tiroide. Sidomos për një femër e cila do në fund fare të bëjë një fëmijë, ngjelë shtatzënda, ajo duhet të kushtojë një rëndësi shumë të madhe të kontrollit të gjendrës tiroide ose në rastet e hipotiroidizmit. Në këto raste duhet të rrisë sasinë e jodit një nën shtatzënd gjatë dietës së saj, domethënë shumë gjëra lidhen me gjendrën tiroide të cilat duhet të jemi në kontrole të vazhdueshme dhe në lidhje me mjekët. Sidomos për personat të cilët kanë probleme me këto, për ta personat çfarë këshilla do jepni ti? Përveç se këshillimit me mjekun e familjes, sidomos nëse kemi dhe një historik familjar të patologjisë tiroide në pemën tonë gjenealogjike, kontrolli duhet të jetë periodik ose së paku pra nëse ne nuk vuajmë nga asnjë simptom,
të jetë një herë derisa ne nuk kemi simptoma. Ndërkohë që ndjekja e një diete, siç ne e përmendëm edhe më sipër, me të gjitha detajet për marrjen ose jo të jodit të tepërt, ndjekja e dietës ketogjenike që realisht është parë një benefit prej saj. Të gjitha këto këshilla do na ndihmojnë për të balancuar nivelin e hormoneve tona tiroide dhe për të pasur një efekt sa më të mirë me medikamentin dhe me dietën. Doktoresh Martina, të falenderoj për informacionet dhe këshillat që ndave sot me ne. Faleminderit juve, kënaqësi. Kënaqësi dhe për ne. Për gjithë ju që jeni të interesuar, doktoresh Martina Çobon e gjeni pranë studios së saj dietologjike Fit Food. Studio ndodhet në rrugën Recep Pinari, Selit, me numër kontakti 067 64 90 400 ose në Facebook dhe Instagram me adresën fitfood.al. Të nderuar teleshikues, shpresoj të kemi ardhur në ndihmë me informacionin e dhënë. Bashkë do të takohemi çdo të martë të njëjtën në orën 20. Deri atëherë, miropafshim.